Europës dhe rëndësinë e bashkëpunimit ndërkombëtar. Aktualisht është duke mbajtur fjalën zonja Ursula Von Der Lyen, e ndjekim. Climate change knows no border. Ndryshimet klimatike nuk njohin kufi. E njëjta gjë është edhe me terrorizmin në luftë. Ne e dimë se siguria jonë është e ndërtuar në sigurinë tuaj dhe e kundërta. Konkurenca jonë rritet kur ekonomitë tuaja rriten dhe kanë prosperitet. Ne jemi më të fortë kur ju, miqtë tuaj, gjithashtu janë më rezistent dhe ne gjithmonë do të fitojmë. Dhe për këtë Europa ka zgjedhur të punojë ngushtë me partnerët dhe që kur kemi nisur iniciativën tonë, 2 vite më parë, kemi pasur rezultate shumë të mira. Këtë vit fituesi i çmimit Nobel për mjekësinë ju dha Katalin Katrikos për zbulimin e vaksinave merr në vitet 90. Kjo shkencëtare kishte probleme në vitet 90 për të gjetur fondet e duhura. Ato ndihmuan për të krijuar vaksinat kundër Covid që shpëtuan miliona njerëz në mbar botën. Ishte në këtë kohë nevoje sepse pavarësisht suksesit të vaksinave merr, shumë rajone nuk i patën aksesin në këto teknologji. Pas thirrjes së liderëve afrikanë, Komisioni Evropian, së bashku me kompanitë drejtuese si BioNTech, bashkëpunua me vendet e Afrikës për të ndërtuar kapacitetet prodhuese në këtë kontinent dhe sot kemi mobilizuar 1.2 miliardë euro, kemi ndërtuar fabrikat e duhura në Ruanda për të prodhuar vaksinat mRNA dhe kjo nuk është sepse duhet të luftuar Covid, por kjo teknologji është e jashtëzakonshme dhe premton që të luftoj pandemi të ndryshme si malaria, tuberkulozi apo virusi HIV. Prodhimi i vaksinave ishte një projekt i parë, por do të ketë edhe më tej. Këtë vit, puna jonë është fokusuar në pothuajse 90 projekte. Për shembull, në Karaibe kemi patur një bashkëpunim në krijimin e vaksinave. Në Meksik kemi pasur investime të jashtëzakonshme për krijimin e vaksinave. Në Bangladesh, Vietnam, kemi nisur projekte për energjinë solare, diellore. Gjithashtu, në dërgimin e kablove të internetit përmes detit në Georgia, apo projekte të ndryshme në Ballkan, në Moldavi e të tjerë, për t'i ofruar sa më shumë me tregun tonë të përbashkët, gjatë 24 orëve të ardhshme të njoftojmë projekte me miliona euro, që kur nisëm këtë iniciativë, Komisioni Evropian, Bashkimi Evropian, është angazhuar për 66 milion dollar projekte, gjysma e këtyre projekteve nuk kanë përse të paguhen mbrapsht. Është me shumë rëndësi që për vendet anëtare dhe për financat publike ka ende shumë për të bërë, por sot mund të themi se kjo iniciativë po funksionon.
My second point Pika e is climate dytë change. janë ndryshimet klimatike. Climate change Ndryshimet causes klimatike tremendous shkaktojnë instability and suffering. destabilitet dhe vuajtje të It is jashtëzakonshme, also an economic opportunity gjithashtu if është we një do it mundësi right. ekonomike nëse e bëjmë So siç we duhet. made clean tech Ne kemi bërë and clean energy a energjinë priority e pastër of global si gateway prioritet për investimet tona. More and more, developing economies are joining the Ekonomitë clean në energy zhvillim race. I'm very glad about this. po fokusohen tek energjia e I saw this pastër. firsthand when I visited Nairobi. Këtë e pash for kur the vizitova Africa Climate Nairobin I must say në I was summitin e klimës. impressed and inspired Ishte vërtet mbretëlënse dhe pata and the besimin optimism dhe of my optimizmin counterparts. të homologëve They të said mi. very clearly they want to leapfrog into a clean energy Ata future kërkojnë që të ketë while një industrializing në të ardhme and një energji të creating pastër good për të jobs krijuar for their vende people. sa më shumë They për want to grow popujt the e tyre, economy while protecting the green duke lungs of mbrojtur gjithashtu edhe They natyrën. have huge potential. Potenciali është i jashtëzakonshëm për ta Renewable bërë këtë. energy and clean Energjia e hydrogen, critical raw rinovueshme, materials, rich biodiversity, biodiversiteti a i young pasur workforce. dhe fuqia So punëtore developing e re countries can be në vendet në zhvillim a mund të crucial jetë part of the solution një to pjesë climate change. jetike për And we ndryshimet Europeans klimatike dhe ne can europianë diversify and strengthen our supply chains in those growing dynamic new markets. Dhe mi tani për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.